Faleminderit ju. Ngargysi në Tiranë, shkojmë tek Osman Stafa në Strasburg tani me lidhje tona të drejtë për drejta, ku siç kemi njoftuar 30 deputet të Partisë Demokratike ndodhen sot në Strasburg pranë Parlamentit Europian. Një grup deputetësh brenda parlamentit për zhvilluar takime me eurodeputetët, të cilët do të njohin me situatën ku gjendet opozita në Shqipëri, ndërsa grupi tjetër janë përpara Parlamentit Europian, sikurse e shihni, janë përmendur që do të ketë edhe pankarta në duar për të protestuar, por të gjithë atmosferën atje nga kjo protest jo e zakonshme, do thoja, është Osman Stafa për të na përcjell detajet. Osman, të përshëndes përsëri me një tjetër lidhje të drejtë për drejtë bashk, çfarë detajesh përcjell nga Strasburgu? Përshëndetje përsëri. Sida në fakt ka nisur protesta e deputetëve të Partisë Demokratike përpara Parlamentit Evropian në një situatë e cila në fakt, siç u përmendët, është e pazakon, duke qenë se është hera e parë që deputetë Partisë Demokratike ose të një partie politike në Shqipëri opozitare vendosin që të protestojnë përpara Parlamentit Evropian për arsye sepse kërkojnë të sensibilizojnë faktorin ndërkombëtar për çfarë ndodh në Shqipëri. Për këtë arsye janë një sër çështjesh, të cilat janë ngritur nga opozita dhe që janë duke u artikuluar brenda Parlamentit Evropian. Aty ndodhen kreu i grupit parlamentar Gazmend Bardhi, sekretari i përgjithshëm Flamur Noka, Jorita Tabaku, Agron Gjek Marka dhe Albana Vokshi. Ndërkohë që jashtë ka nisur edhe protesta, siç ju e shikoni këto pamje të drejtpërdrejta siguruara nga News 24, të deputetëve të cilët me pankarta, me flamurin kombëtar shqiptar, me bluzën Free Berisha, janë duke protestuar për para Parlamentit Europian. Unë këtu pran kam edhe deputetin e Partisë Demokratike, Tritan Sheu, një ndër persona të cilët ne do të intervistojmë së bashku. Të zotit Sheu, në që se mund të afroheni, jemi drejt për drejt News 24. Një protest ndryshe kjo e Partisë Demokratike, jo e bërë në Shqipëri që ka, keni protestuar në rreth 34 vite për para Parlamentit Europian. Qëfar kërkoni me të bëni me këtë protest? Që pari unë falenderoj ty dhe juve si media që në ndishtë nga mbrapa, pa? Duke e bërë të protest të arruf të arritëshme nga qytetarët shqiptarë, të protest, apo jo vetëm protest, po dhe thjesht këtë mënyrë dialogimi me Parlamentin Europian, sot këtu, për problemet e ndaj ka Shqipëria, për deformimet e rëndat demokracisë, të lirive, të shkeljeve drejtat njeriu, të keq përdorimit politik të drejtësisë, për të arritur kulmin me arrestimin politik të Sali Berishës dhe me absolutisht izolimin e tij nga aktiviteti politik. Sot ne jemi këtu një grup deputetësh për të sensibilizuar Parlamentin Evropian, grupet parlamentare, kolegët tanë që janë këtu, këtu jashtë, brenda në takimet që kemi në orë të ndryshme me deputetët apo me grupet parlamentare për atë që po ndodh në Shqipëri. Për kuptuar qartësisht që Shqipëria ka hyrë në rrugën e degradimit të vlerave, të demokracisë, të lirive. Dhe Shqipëria ka nevojë edhe për ndihmën, mbështetjen reale të partnerëve ndërkombëtar, të miqve europian, të këtij parlamenti që është simboli i demokracisë dhe lirive në Europë, për të dalë nga ky qerfull i madh antidemokratik dhe diktatorial që shkon. Prandaj ne kemi asot u pikërisht për të bëruar hapur, për të dialoguar, për të protestuar, për të sensibilizuar opinionin këtu. Këtë parlament, ta të miqë deputet, për atë që rrugë të si në Shqipëria rrezikshëm e kanë ndërmarrë për të dojdisu në lindet e që ka nevoj absolute për njohjen e realitetit dhe nga ky parlament dhe për ndërmarrjen pa dyshim të masave, veprimeve, mbështetjes së demokracisë shqiptare për të shkputur nga regjimi cili është shkaku kryesor i keq qeverisjes dhe i vendosjes një diktature në Shqipëri. Ju shikoni çfarë ndodh në Shqipëri. Berisha ka kohë që është izoluar. Absolutisht, lideri opozitës, e pa imagjinueshme kjo. Par për dy ditësh, ish presidenti, rëmbehet, të rriqet zvarë më rrugë, që e pa imagjinueshme. Ju dëgjua sot edhe onorevole Renzi për të gjë. Deputet tjerë burgosen, shlirit shkelen, parlamenti nuk funksionon, pra më mendoj se është momenti qarësisht që të neve të ngrëm zërin. Pa të shimë, kjo është një betejë jo e lehtë, është një betejë vështirë. Këtu, vim për të sensibilizuar dhe për kërkuar mbështetjen në mbrojtje demokracisë. Në Shqipëri duhet kërkuar lëvizje popullore, mosbindje civile, përballje me regjimin, pikrisht për të arritur që demokracia në Shqipëri të rivendoset dhe vota lirë të bëhet një realitet real për shqiptarët vitin e ardhshëm. Ju falenderoj. Unë ju falenderoj juve. Mirëpafaqje.